Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Jam shumë mirënjohëse që të njoha, Loredana i shpreh ndjenjat Jozit. Loredana dhe Jozi duket se sherret ia kanë lënë së shkuarës dhe gjatë ditëve të fundit në shtëpi po shijojnë romancën që lindi mes tyre pikërisht në këtë reality show. Teksa qëndruan pranë njëri-tjetrit deri në orët e para të mëngjesit, në një moment banorja i shprehu Jozit ndjenjat e saj, ndërsa pohoi se ndihet me fat që e ka njohur. Pjesa më e bukur e jotja del pikërisht kur je me mua, i tregon Loredana. Jam me fat që të kam njohur.